Pengun e kam shumë të madh, jam fajtore pa faj, nuk kam materialet jetësime të regjistruar, pasi s'ka pasur televizor. Kam qenë shumë e re kur jam gjitur në skenë, ka qenë viti 1929. Në atë kohë kam qenë si amatore në shtëpinë e oficerave, pasi atëherë nuk ishte festivale, nuk ishte as skena, ku ne mund të dilnim lirëshëm si dalin sot këngëtarët, nuk ishte as televizione për të shpalosur talentin tonë. Kënga ishte një ndjenjë që lindi si që duket bashkë me qenjen time. Në këtë rrugë më ka përkrahur shumë edhe mamaja, e cila e donte shumë artin. Më pas nga kënga në këngë, nga debutimi në debutim, arrita deri në skenën profesioniste. Kohë kjo kur mblidheshin talentet. Janë fjalët e këngëtares së më njohur Anita Take. Po kush ishte Anita? Edhe çfarë përfaqëson ajo në botën e artit? Le të sjellim disa detaje për jetën e saj artistike. Anita Take lindi në Korçë më 2 prill 1934. Ajo shpikati që në moshë të re për vokalin e saj të veçantë. Në moshën 17 vjeçare në vitin 1951 u emërua si këngëtare profesioniste në Filharmoninë Shqiptare për të kaluar në pas në estradën e shtetit. Në këtë institucion, Anita Take ka zhvilluar plot 20 vjet aktivitetin më të rëndësishëm të karrierës saj, duke u përballur për çdo natë me publiku në interpretimin kryesisht të këngës shqiptare. Anita u afirmua si një interpretuese cilësore edhe krijoi personalitetin e saj artistik. Kësaj periudhe i përkasi shumë debutimet saj në të gjitha skajet e Shqipërisë, duke filluar nga Tropoje deri në Bilisht apo Konispol, duke fituar zemrat e një mase të gjerë të publikut shqiptar. Gjatë 20 viteve të punës në estradën e Tiranë, Anita Take është dekoruar me medaljen pune nga Infrashi të klasit 2 dhe 3. Zëri Take ka jehuar edhe në skenat e huaja, duke bërë një prezantim dinjitos të këngës shqiptare në koncertet edhe në Rusi e Rumani gjatë vitit 1957, në Bullgari e Hungari më 1958, si dhe në Kinë, Vietnam e Kore më 1961. Anita Take vazhdoi aktivitetin e saj artistike dhe pas daljes në pension më 1972, duke qëndruar në skenën e estradës Tiranës dhe në skenat e rrethëve si recitaliste, i përket pikërisht kësaj periudhe edhe një nga kulmet e karrierës së Anita Takes, edhe një e të parit recital në historinë e skenave shqiptare në vitin 1983, gjatë të cilit këngëtarja 50 vjeçare interpretoi plot 25 këngë. Recitali u prit me shumë sukses dhe vjoj të shfaqej deri në vitin 1989. Në shumë qytetet Shqipërisë, si Durrës, Berat, Saran, Delbin, Pogradec e Korçë, që prej vitit 1991, Take u vendos në Austri, ku nuk e ndaloi aktivitetin e saj artistik. Që nga i vitet deri në vitin 2001, ajo ka kënduar në aktivitetet ndryshme përpara një publiku shqiptare austriak. E gjithë kjo e ka ndihmuar këngëtaren e njohur të ruajë edhe sot një freski vokale dhe ëmbëlsi interpretuese, gjithmonë me i profesionalizëm spikatur. Ajo u rishfaq në skenat e Tiranës duke kënduar në festivalin Kënga Magjike në vitin 1999, ku edhe u dekorua nga presidenti i Republikës me urdhrin nga Infrashë Riart për kontribut të shquar dhe cilësit lartë në interpretimin e këngës shqiptare, për talentin e saj spikatur, që e buri në shërbim të kombit të vet. Në festivalin e 40 të këngës në radiotelevizionin shqiptar në vitin 2001, i është dhënë trofeu mjeshtri punës. Gjatë karrierës saj mbi gjysmë shekullore, Anita Take ka interpretuar një repertor prej 750 këngësh. Fatkeqësisht disa prej perlave të interpretuara prej saj nuk ekzistojnë më në fondin shqiptar të muzikës. Në emër të rigjetjes tyre dhe risjelljes në vendin që u takon, Anita Take është angazhuar në moshën 69 vjeçare të interpretoj disa prej këngëve më të spikatura të krijuara nga bashkëshorti saj i paharruar Jagim Prodani, por edhe autor tjerë të spikatur të pentagrameve të leta, duke ju kujtuar brezave rrugën në për cilën ka ecur kënga e letë shqiptare. Në etapat kryesore të cilës gjende zëri saj, janë 16 këngë që u servirën publikut shqiptar të rinovuara dhe në një konceptim të ri orkestral me ndihmën e djalit saj. Këngëtarja Anita Take u shqua si një artiste që këndoi deri në fund jetës saj, duke qenë e pranishme dhe duar trokitur fort me dashuri në shumë skena të rëndësishme të artit muzikor shqiptar.
U nda nga jeta më 12 janar 2017, ja çfarë thot këngëtarja në rrëfimin e saj të publikuar nga gazeta Sot. Arritjet e mia artistike mund t'i përmbledh vetëm me tre fjalë: punë, punë dhe vetëm punë. Mendoj që nuk mjafton vetëm pasioni dhe talenti për të bërë diçka në një fushë caktuar, por natyrisht në lidhje me suksesin ka të bëjë këmbgulja, serioziteti dhe qëllimi që i ke vënë vetes. Gjithashtu ka të bëjë edhe kontrolli ndaj vetes. Kur them kontroll, kam parasysh spektatorit, i cili të kontrollon çdo hap që hedh në këtë drejtim. Nisur nga kjo, unë kam qenë dhe kam pasur si pikë vëmendje në jetën time skenike, muzikore dhe familjare, e vetëm spektatori. Aktiviteti im në fushën e muzikës ka qenë tepër i dendur. Kjo më ka penguar të marr pjesë në aktivitete të tjera. Megjithatë, mendoj se festivalet janë zhvilluar në radiotelevizionin shqiptar. Kanë qenë evenimente shumë të bukura kulturore, me shumë emocione dhe me një lloj konkurrence. Por ndonë se këtë konkurrencë unë kam dashur, qëllimi i misionit tim ka qenë të dalë në skenë dhe të këndoj bukur për publikun, si dhe të them atë që ka duhet them në përmjet këngës dhe në përmjet vargjev. Gjithashtu kam preferuar të kem korrektesën time, profesionale dhe qytetare për balë spektatorit, pasi dyja janë të rëndësishme për njëra tjetër. Nisur nga kjo, edhe pse unë kam marrë pjesë shumë pak në festivalet e organizuara nga radiotelevizioni shqiptar, gjithmonë kam ndier veten shumë mirë, edhe jashtë tyre, pasi kam marrë pjesë në aktivitete tjera paq të rëndësishme dhe pranë publikut. Jeta ime në skenë përmbledh një epokë 50 vjeçare. Në këtë periudhë të gjatë, unë kam jetuar si këngëtare dhe vazhdoj të jetoj akoma duke kënduar. Unë kam shumë këngë të dashura, ndaj nuk mund të veçoj ndonjërin prej tyre. Për mua, si këngë më dashura janë këngët me tematikë shoqërore dhe ato me tematikë dashurisë intime, pra këngë që kanë pasur melodi të thjeshta. Kënaqësia dhe arritja ime ka qenë se këto këngë, donse kanë kaluar 50 vjet, vazhdojnë të këndohen edhe sot në festat familjare nga brezat e rinj dhe të moshuar, duke parë interpretimin prej tyre dhe interesimin e njerëzve për t'i kënduar. Mendoj se kjo është arritja më e madhe për mua dhe krijuesit e këtyre këngëve. Ka pasur shumë raste kur un kam dëgjuar këngët e mia të kënduar nga këngëtar të tjerë. Kjo nuk më ka lënë ndonjë shije të veçantë, përveç se kënaqësisë që kënga ime jeton. Un gëzohem jashtëzakonisht shumë kur dëgjoj këngët e mia të këndohen nga të tjerë dhe nuk rrëmbehem nga mendimi që ata i kënduan mirë ose më keq se un. Për mua nuk ka rëndësi kush i këndon, por ka rëndësi të jetoj kënga dhe ajo të përcillet ndër breza. Kjo mendoj unë është arritja më e madhe për një këngëtar apo krijues. Këtu unë nuk kam parasysh çmimet e marra në për festivale, por çmimin e madh që t'i jep publiku, duke i duar trokitur dhe i kujtuar ato këngë. Pra, unë mendoj se kënaqësinë më të madhe nuk ta japin çmimet, por ta jep publiku dhe jetë gjatësia e këngës, duke u transmetuar brez pas brez. Në kohën kur unë nisa rrugën e këngës, në Shqipëri ishte një përthamë e vogël këngëtarësh dhe kompozitorësh që kishin studiuar jashtë Shqipërisë, si në Austri dhe në Itali. Unë i përkas aty brezi që dolëm si lule delet, që dalim pas një shiu në pranverë. Ashtu filluam të dalim edhe ne 4 apo 5 këngëtarë, ku më pas vitet bën që dalin qindra e qindra këngëtarë, të cilët debutuan dhe vazhdojnë debutojnë me shumë dinjitet brenda dhe jashtë Shqipërisë. Prindrit e mi kanë qenë shumë mardashës, por nuk e kanë ushtruar në jetë këtë profesion. Baba im ka pasur një vegël frimore që i binte në shoqërinë Vatra në Amerikë, ku ai ishte emigrant, edhe nëna këndon të bukë. Pra, ka qenë edhe ambienti familjar që më kanë ndihmuar. Ja pra, kjo ishte Anita Take. Faleminderit.